Gjatë vitit 2023, problemi më i madh isha ai që u përmendët inflacioni, rritja ndjeshme e inflacionit. Edhe pse duket sikur tetori tregon që ka një tkurje tashmë, një ulje të niveleve të tij, edhe pas disa ndërhyrjeve të vazhdueshme të Bankës së Shqipërisë për të rritur normën bazë të interesit. A mund të konsiderohet e fituar lufta me inflacionin? Mbajtja në objektive inflacionit është objektivi kryesor i punës Bankës Shqipërisë. Të gjitha aktivitetet ekonomike dhe analiza që ne bëjmë bëhen eksakt në favor ose në synim të këtij objektivi. Faktikisht presionet inflacioniste janë goxha të dukshme dhe ato janë në një farë mënyrë udhëheqësit e Bankës së Shqipërisë për të vazhduar më tej politikën e normalizimit të politikës monetare, apo për të frenuar, apo për të ngadalsuar pra edhe ritmin me të cilën kjo politikë zhvillon procesin e normalizimit. Normalizimi është objektivi jon kryesor dhe forcimi ose rritja e normës bazë të interesit ne presim një objektiv 2.7%, por sot ajo është në nivele 3.5%. Pra, Banka e Shqipërisë është gjithmonë transparente, është shumë e hapur, komunikon vazhdimisht me publikun për formën, ritmin, shkallën e normalizimit politikës monetare, por ne jemi në proces të normalizimit, Banka e Shqipërisë e ka këtë fokus edhe për një periudhë të afërt dhe afatmesme që do të vazhdoj procesi normalizimit politikës monetare, derisa ne të arrim në objektivin ton makroekonomik.